Roberto Alvij, Croatian midfielder. Çok te squadras. Një pozicion i favorshëm për flamurtarin. Roberto Alvij, ka pasuar shkurtaj duke të dashur sistemin flamurtar. Beka i ka goditur dhe vjen goli i parë der vartën e shkues. Në sistemin flamurtarit. I flamurtarit dhe i ekipit kombëtar presa. Alvij në mesën e fushës, pason për tek blen në mesën e fushës është me topin zotrim, kërkon të fitojë terren ai. Duke u zhvendosur së bashku me topin përpara tashmë. Ai forca është e pasonin në gabuan. Kraun tjetër i lirë është Ardit Çeo, ka pasuar për tek ai. Tek Roberto Alvij. E barikadës nga topi. Shem dy. Janë tre futbolistë pa topi. Alvij ka goditur ai dhe vjen goli para Simin Deruar të Leshikues. Flamurtari 1, Tirana 1. Roberto Alvij autori golit. Flamurtari gjendet mjaft futbollist me panelën Kuqezi. Pritet një arkim i topit. Ka ardhur i lartë ai aty ku nuk luan mirë, por në të njëjtën kohë rrezikojnë të ndëshkohen nga Djukic, i cili i vrazuar duke shokuar tifozërin dhe kampin krutan, pasi edhe minutat nuk ishin në dispozicion për të përmbysur rezultatin. Goli i shënuar në limitin e ndeshjes solli pakënaqësi te krutanët, të cilët deri nuk ishin në dispozicion për të përmbysur rezultatin. Goli i shënuar në limitin e ndeshjes solli pakënaqësi te krutanët, të cilët deri në atë moment i gëzoheshin. Riti dënimin poshtë gardianin e Portës Tiranase dhe kalon avantazh lonjatën. Jepet sinjali i parë i revanshit të Superkupës. 0-1 Tirana nis të çoroditet. Nuk kaloi. Çe zot sjell kjo goditje dënimi tek topi është Alvij. Teksa janë 6 fanella të kuqe në zonë në shumë e parë dhe 1-0. Shumë shpejt është një autogol me sa duket në minutën e 4 Kastrioti zblokon rezultatin dhe në fest tashmë vendasit 4 minuta se kush është autori i golit. Çojmë edhe një herë pra. Ari për Tepshin që e kthen në qendër Alvij ka hapësirë, mund të provojë Porton godet nga distanca. Pra ngo do të largohet Shazivari numri 7. Në fushë do të jetë numri 11 Marashi. Uçollari, çe vendosin të tipe, Djarmati e çon në qendër Alvij, shumë ka hapësirë Alvij, mund të provojë të majtën. Alvij vjen kjo goditje në duart e Moçkës. Uçollari, topi që del për Alvij, çojmë Alvij. Provon fintët e tij, ka shmangur devollin. Alvij ndron lojën. Në krah tek Alika e kap sir Alika, një për një me kundërshtarin. Alvij po pas goditje, largon Lika Sila ga... Leci. Alvij provon nga distanca Alika. Ka larguar topin. Kërkon kombinimin por në mënyrë gabuar Abazaj del Alvij. Çojm Alvij një për një me kundërshtarin e tij. Alvij. Alvij kërkon hapësirë. Që Turdiu pas të Shalvish ka hapësir, heziton, godet dhe të majtë në duart e shejt. Rezikon dhe jetit të skuadrë kutane. Shëmë dhe një tjetër, devimi është i Lecit. Devimi i qundit, i Ridon Lecit është ai autori golave. Ai provohë më pas pasimi Rizvani, nuk arri në momentin e parë dhe arri të realizohë skuadra e Kastriotit. Goli dytë, Alvij. Shëmë dhe një tjetër, nuk i ka marrë si duhet topin Rizvani. Shënë një tjetër. Ky është goli